Dritarë spanjollu mirë pritën nga familja mbretërore pas triumfit të tyre në Euro 2024. Megjithatë, e gjithë vëmendja fokusuar te princesha Leonor e Spanjës, kur përshëndeti të gjithë lojtarët e posaçërisht Gavin. Princesha e Spanjës, Leonor, thuhet se ka një pëlqim për lojtarin e Barcelonës, derisa fliset shumë në media spanjolle se mund të ketë pasur diçka mes tyre. Gjatë pritjes në pallatin mbretëror, princesha spanjolle, dhe trashëgimtara e Fronit, duke shumë e busqeshur derisa shtrëngoi duart me Gavin. Para se të hynte Gavin në sallë, ajo ktheu kokën nga motra e saj dhe busqeshja nuk i ndali duke ia bërë me dije se futbollisti kishte hyrë brenda. Ajo dhe motra e saj nuk ishin të vetme në pritjen solemne, duke qenë se shoqëroheshin nga mbretëri Felipe dhe mbretëresha Letizia. Kombëtare e Spanjës duhet t'i dorëzonte kupën familjes mbretërore pas triumfit të tyre në Euro 2024, duke mposhtur angrim rezultatin 2-1.